analiza bëhet për litër. Dhe thuhet, po, për litër në urit. Por, kur bën bilancin, dhe bilancin nuk bëhet çdo ditë, po bilancin bëhet çdo 3 mujor, për të kuptuar cilat janë inputet e karburantit në Shqipëri, rezulton që sasia e inputeve të karburantit në Shqipëri është më e vogël nga ajo që kanë hyrë përpara se të pase kriza. Çka do të thotë? Po pra, e tha Soko. Në krahasuar me 4 mujorësh e vitit kaluar, janë importuar më pak. Janë importuar më pak. Në qoftë se sot ne kemi statistikë, në momentin kur plasi kriza, qytetarët kaluan gjithë në shoku. Çka do thotë, i mbyllën gati makinat. Dhe gradualisht fillon të çliruan. Nuk ka lishmëri për të përcaktuar ku do të ishte trendi i ndërprerjes e inputeve të karburantit në Shqipëri. Dhe në këtë kuadër, që ditën e parë kur bë protesta ulçmimet, pritmojnë çikte, shohin çfarë do ndodh. Çka do thotë, që në fillim kërkesa nuk ishte normale. Por u tha shiko, si rrjedhimi i çmimit janë ngritur këto të ardhura për njësi. U bë prodhua elementi i parë, elementi i dytë, shumë i rëndësishëm. Flitet për një strukturë kosto, strukturë kosto që ka shumë element që nuk është e vështirë me ligj ta ulë çmimin. Fjala vjen, ne kemi taksën qarkullimit, 260 inch taksën qarkullimit dhe u mbyll ky muhabet dhe ti vete absolutisht në kushtet që ka sot edhe Kosova dhe Maqedonia. Pra taksa qarkullimit e bën gjithë të punë, jo të VSH-ja. Po çfarë ndodh tani? Në momentin kur ti ul çmimin e karburantit, nëpërmjet uljes së taksave, të ndodh një fenomen. Së pari në buxhet shtetit do të kesh ulje të vlerës të ardhurave, së dyti, kush është përfituesi kësaj ulje? Kush është? Të gjithë tu flasin për shtresat nevojë. Në fakt, na rezulton që përfituesi është ai i cili është konsumatori më i madh i karburantit, që jemi ne të gjithë që nuk kemi shtesë nevojë. Sepse ne kemi makina, po ti shikosh makinat në Tiranë, nuk janë shtesa nevojë. Çka do të thotë? Çka do të thotë futemi në elementin e dytë? Në elementin e dytë. Këta zotrinj, këta zotrinj dalin me termin që ulje çmimi i karburantit do të vijë në favor të shtresave nevojë, në fakt nuk është e vërtetë. Nuk vetëm në favor të shtresave nevojë. E treta, vjen në moment tjetër, ulen të ardhurat në buxhet. Ato të ardhurat në buxhet me dashje pa dashje do të kompensohen. Se përndryshe bie shteti. Ku do t'i gjej shteti këto të ardhura dhe vim tek ajo që të gjithë ta nuk e zënë gojë. Që është? Që kemi shpallu për balë një krah shtresa nevojë të varafër, krah tjetër oligark. Këto shtresa njofim ne, nuk njofim shtresa tjera. Nuk dim që gjithë të ekonomi në Shqipëri e gjeneron një fuqë, një shtres që vitet e fundit është konsoliduar. Shtresa mesme. Shtresa mesme, por edhe shtresa tregtare kapitaliste që po prodhohet në Shqipëri. Dhe në fund fundit, kapitalistë që ju nuk e quajnë gjë mirë, nuk e quajnë, sepse ata në qoftë se i drejtojmë qytetarit të Republikës Shqipërisë, shkon nga Tirana në Durrës, do shohësh që në gjithë krahat janë bërë kapanone të tëra, të cilët përpunojnë, prodhojnë, shesin, tregtojnë, të gjithë ata nuk janë oligarkë. Çfarë prodhojnë? Po janë në krizë. Po na po prodhojnë. Të lutem, kur folë duke ndryra. Po janë shumë kurioz të di se janë tregtarë. Të lutem, tregtarë, folë prodhojnë asgjë. Nuk janë, e ke gabim sepse nuk prodhojnë asgjë, ti se marrin me lirë, shesin me shtrenjtë. Ti je futur në atë kuvllin të atë dhe shes. Çfarë prodhon Samir Mane? Kush ka lekë? Çfarë prodhon Samir Mane? Ti nuk e merr vesh çfarë prodhon në Shqipëri, ti nuk e di. Çfarë prodhon Samir Mane? Ti nuk e di çfarë prodhon në Shqipëri. Çfarë prodhon Samir Mane? Po them unë lëndë par prodhohet me shumicë. Po thuam pjesë këmbimi që vjen në Itali prodhohet me shumicë. Po të them, prandaj ne duhet të importojmë të gjitha domethënë produktet ushqimore dhe tani të paguajmë shtrenjt. Sepse këta me sa the? Produktet ushqimore. Kush ta tha që prodhon të gjitha produktet ushqimore? Kush ta tha këtë punë? Kush ta tha këtë gjë? Kush ta tha? Ku i ke? Pse janë shtrenjtë ato? Se janë shtrenjtë. Ka një logjikë çmimi. Në qoftë se ti nuk je strukturën e kostit, ta japun këtu, edhe struktura e kostit të karburantit ka një fillesë. Lutem, na e sjell atë telefonin se i e referuar e kam unë këtu, edhe unë e kam këtu. Alban, që ta mbyll unë, që ta lëm atë. Mos kujt ta provoj pra. Bëni kompromis që nuk jone pritet. Unë kam një gjë të mirë. Gjë. Sa mirë manë nxjerr krom. Në debat e ngre zëri sa duhesh ti, por e di, është e pashë fillim. E pashë fillim. Se cili do të shkjet fjalën deri në fund. Bën një kompromis. Se cili do të shkjet fjalën deri në fund.
natyrisht sa herë ndryshë ti mund të ketë. Po mirë, plota. Foi të plota. Ata prodhojnë këtë, prodhojnë këtë dhe prodhojnë këtë. Na i thua që është kurioz. Apo jo, ti ke që janë tregtar, se përmend edhe vetë janë tregtar. Te prodhimi, nuk janë futur. Janë futur te ajo pjesë që mban ekonominë shqiptare. Taksa pagusi më i madh. E di kush është prodhues? Të lutem, kam mundsi ta them fjalën? Po, thuaje. Qofse nuk e di mësoje. Edhe mësoje si funksionojnë gjërat. Në këtë republikë buxhetin e shtetit nuk e mbushti. Ti vetëm merr nga buxheti i shtetit. Dhe ata, shtresat nevojë marrin nga buxheti i shtetit. Dhe ne të gjithë që jemi punojë shtetëror marrin nga buxheti i shtetit. Paguajnë për çdo gjë që konsumojnë. Paguajnë për çdo gjë që konsumojnë. Asgjë, asgjë s'paguajnë. Ti si paguon si konsumator. Ti paguon për këtë ujë, si konsumator për të paguon ti. Si konsumator. Po, po. Ti e merr atë ujin, po si konsumator e paguon TVSH. Po je konsumator e zonj. Nuk je prodhuese, ndërsa buxheti i shtetit nuk e mbush ti. Buxheti i shtetit e mbush ai që e prodhon këtë ujë. Po, ka ishte prodhuar në Shqipëri shtatë ditë, apo kemi prodhuar? Sa? Dhe në momentin kur ti i thua buxheti i shtetit mos u mbush, çdo bëj qeveria. Do të thotë buxheti i shtetit mos u mbush. Do të vë zëmër. Ti ndryshon. Zëmër se zhvillimi të ekonomisë. Ku i merr? Edhe do të ngrej taksa. Dhe ngritje taksave dhe tani po vite rrogën. Te rroga statistikë. Ajo rrogë do të ngresh. Jo, prodhimi s'mafë. Gjoj me prodhimin. Vazhdo dhe me rrogën. Ajo rrogë që do të ngresh ti, nuk është gjë tjetër vese taksë mbi punëdhënësin.